Po jam sasia që e fundit që çohet sot për në Angli dhe në Zagreb. Përgatitemi që përpara vitit të ri shkollor, ne të bëjmë të mundur shpërndarjen e teksteve në të gjithë diasporën tonë, aty ku sigurisht realizojmë me shumë dashuri të gjithë mësuesit e diasporës, mësimin e gjuhës dhe kulturës shqiptare. Edhe në këtë vit që ne tashmë e kemi quajtur vitin e gjuhës shqipe, kemi qenë të gjithë angazhuar që të ecim sa më shpejt me çfarë nevojitet për sa i përket kompletimit me tekste të niveleve të ndryshme në gjuhën shqipe, ku tashmë Ministria e Arsimit dhe Sportit menaxhon të gjithë aspektet që lidhen deri me dërgimin e teksteve në diasporë për sa i përket teksteve plotësuese të gjuhës shqipe dhe kulturës shqiptare. Janë më shumë se 14.000 tekste të cilat janë dërguar dhe po dërgohen në të gjitha ato vende ku ne tashmë jo vetëm kemi realizuar të gjithë menaxhimin nëpërmjet ambasadave të nevojave që ato kanë, po gjithashtu edhe përsa i përket të gjithë lidhjeve që kemi vendosur, qoftë me shoqatat për mësimin e gjuhës shqipe dhe kulturës shqiptare, qoftë edhe me programet të tjera të cilat ne jemi duke zhvilluar, sikurse është te programi mësues për greqin, ku tashmë ka përfunduar aplikimi, ku jemi në fazën e selektimit të mësuesve që do të përcaktohen në klasat dhe në grupet e ndryshme, jemi duke përcaktuar normat mësimore dhe sigurisht tekstet janë një bazë shumë e mirë nga ku ne jo vetëm të mundemi që të kemi një standard të përcaktuar të mësimit të gjuhës dhe kulturës shqiptare, por nga ana tjetër dhe të mundet pra të zhvillojmë edhe mëtej këtë program të mirëfillt për mbështetjen e gjuhës shqipe për fëmijët në diasporë. Për herë të parë këtë vit kemi botimin e nivelit të dytë të librit plotësues Gjuha Shqipe dhe Kultura Shqiptare. Jemi duke punuar së bashku me kolegët në Kosovë për të miratuar nivelin e tretë të librit plotësues Gjuha Shqipe dhe Kultura Shqiptare, i cili sapo të bëhet gati gjithashtu do të çohet në diasporë. Kemi një shpërndarje sipas nevojave të paraqitura nga ambasadat tona në vende të ndryshme. Sigurisht që numri më i madh i teksteve plotësuese shkon në vendet që ne kemi edhe një eksperiencë, po edhe një praktikë përgjatë gjithë këtyre viteve, sikurse është Greqia, Italia, Gjermania, Britania e Madhe dhe sigurisht edhe në vende të tjera ku tashmë ju po bëni një punë vërtet shumë të mirë, jo vetëm për sa i përket përcjelljes së teksteve që janë të miratuara, si tekste plotësuese, por edhe teksteve të tjera që janë të nevojshme për që fëmijët në diasporë të kenë njohuri sa më të gjëra, por nga ana tjetër të njohin sa më shumë kulturën shqiptare dhe sigurisht edhe autorët shqiptar edhe letërsinë shqipe. Më vjen mirë që gjithashtu këto tekste dhe niveli i dytë është edhe një tekst digitalizuar që do të thotë që mund ta gjejnë fare mirë në faqen e shërbimeve pra që ne ofrojmë në qendrën e diasporës. Ky tekst i digitalizuar është një mundësi më shumë edhe për mësuesit, por nga ana tjetër edhe për prindrit, për vetë fëmijët, për ta patur online të gjithë tekstin dhe për të aksesuar gjithashtu edhe modulet të ndryshme të këtij teksti përgjatë mësimeve të ndryshme të gjuhës shqipe apo kulturës shqiptare në faza të ndryshme të ecurisë së programit mësimor. Besoj që ajo çfarë tashmë duhet të përfunduar sa më shpejt është dërgimi i fundit i paketave të librave. Për Londrën nisën këto ditë, kështu që me këto finalizojmë edhe dërgimin pra të teksteve në vende të ndryshme në botë.